Mirëmbrëma, miqtë e mi të dashur të televizionit Dugazini, po takohemi kështu edhe këtë mbrëmje me emisionin pak pa thënë Natën e Mirë. Unë jam Genta Cana dhe si çdo herë, ne mundohemi që t'ju relaksojmë me mysafir të ndryshëm që do të vinë këtu, të flasim me ta, veç pak, se m'ka ardhë dikush sonte. Po ku je o Besfort që dy ditë? Ku je? Ma në fund u realizua një këngë. Zy Besfortin ku është, Besfortin askund. U realizua një këngë e bukur për që i përshtatët Gentës. Vajz, a je normal ti se si busqesh? A je njëri, a je perëndesh? O kone mjetë dhe kjo. Qushu kone? O, po, kone sa priz, o, si të të shtryll, e mos lëndoj, të më pikosh një jetë për mbia, a pikrat. Mos e për një që asë më duk që e kemi Agent Sabre këtu në studio. Nuk di me imitu Agent Sabre dhe pse bëllë, ja hamë kësha lëqë, një hamë kësha zemë. Ku je o Besfort që dy dit, ku je, a bën me dit, ku je. O, këqër një shoqe, që ka karitur nana. Faleminderit. Apo pyesin shikues për mua? Po, valla. Ej. Po ju mungon apo çfarë? Çavatojn, kallzam çfarë thonë? Hajmë pas emisionit tregoj. Po çkallzam çfarë se mjat pikën rri deri pas emisionit. Jo, ti i vënë me të interesu kush është sonte mysafir këtu pak pa thënatën e mirë. E di. As po bosh kur është ora? E poshtë dera. E poshtë dera, po po duhet ta lën ti me posur. E pra, ej. Pa zotin, pasha çita bok. Ku e lash më hamburger? Ku shtrem? Mos e ha çata hamburger me vose i jam jesh. Pasha që ta buk, mali më ka marrë me të fa. Po, së për ta prishni, po t'lo me musafirin, kime pas që ka me folë. Po, vëllase, e kena një... Kupi gjenë, mëre, këta musafir, kaq... E kena një super musafire, sënte. Kupi gjenë, maj motër. Eh, kupi gjenë, që shtu kërë je i fort, Besfort, kreti merë. Edhe musafir të fort. Që ka bën i fort i ligu që ditët. Po, vëlla, e vërtet është. Unë e vindër, ku kërë je me musafirin. Po, pa Penguci pak, veç shkaj të ushtronat e këqyri sa është një përgjej një mesatare, ama një mesatare të artë. Apo, bëni të falja për i mirë. Kalof shmirë, kalof shmirë. Falimin dirit. Si që isha duke thënë shikues të ndëruar, sonte me neve në emisionin pak pa thënatën i mirë, në pjesën e pare alisht, kemi të ftuar një grua gogja të fort. Është punëtore sa më s'ka dhe ka dëshmuar se vetë ja del në gjdo gjë. Është shembul si një grua mund të jetë e pavarur, por edhe e sukseshme. Me neve sonte do tjetë dizajnerja e famshme Drenusha Gjara. Dërsa sa i përket pjesës e dytë të emisionit pak pa thënatën e mirë në rubrikën Kushkë, e kemi një qift gogja simpatik. Ata edhe reflektojnë kështu me të vërtetë lumturi e pozitivitet që po shpresoj që do të kënaqemi së bashku. Me neve sonte do t'jenë Melisa Braha Rapi dhe Argent Rapi. E tani shikues të nderuar, është koha që ta thrasim në studio, në pak pa thënë Natën e Mirë, Drenusha Gjarën. Hello, hello. Po ku je, shoqe, ku je? Ku je, me dashuri. Si t'kam, a je mirë? Si t'kam. Si t'kam, mrekullueshëm po dukesh. Rato, faleminderit. Ti mos po flas për ty, dizajnere vetë. Pustanat, shumë bukur. Ti për bukur po dukesh. Faleminderit shumë dhe ti. Që sa u bo që një femina dyja? Gati 15 vjetë. 15 a ma shumë? Zdi, ma shumë, po 15 vjetë gati jemi të afërta. Të afërta, shumë të afërta. Edhe shumë e që deshme më marti në intervjist. Se a di që që fardolloj pytje, qyre nuk ka këtu, që të mision kemi me qenë 100% sinqerta. Po, pa tjetër. Unë e sinqertë me përgjigje. Zdyshoj e ndy. Se di që nuk ka shansë me gënyja diqka, se di që mi qëm vetë latën a i sanë. Edhe tëmë, Drenush, qëka e të thonë? Katë. Shumë e vërtet, që shpo qëkojmë punë kove të fundet? Mirë shumë. Jam befasu për të mirë në kuptimin që me stilin, sidomos me koleksionin e fundit të nusëris, vitit si vjetë 2024, Love's Philosophy, ka ndiku qatë shumë pozitivisht në gjeneratat e reja që kanë vendosë si vjetë të martohen, me stilin pak ma avantgard, jo një nuse e zakonshme. Pa më varësisht, tash më varët se cila ka shien e vetë, mirë po
kom pas klientë shumë të interesume, edhe pse është fillimi vitit, kështu që besoj që ta arri atë numrin që kom, ja kom caktu vitit në vjet që kom qef me i pas kaq nuse. Për gjithë shikust që nuk e din, unë e besimin, ja kom falë Trenusha Gjarës për fustanin tim të nusëris. Atëherë ka qenë fillimi kur kom fillu me bo fustana nusëris. Atëherë ka qenë fillimi, po edhe u punu qatë shumë në atë fustan. Qatë ka qenë irona i fustan, do me thonë nuk di. Shumë ka pos. Halalëm qumë, që shumë mujtë. Kilogram, nuk di, ki qenë shumë e durushme. Tre persona, tre persona nuk kanë mujtë, do me thonë qatë ka qenë iron dhe i punum krejtë ngurë. Në dorë, do me thonë, super fustan. E di, edhe gjdo moment e kemi gjiru, gjdo moment e kemi gjiru, edhe gjdo moment e kemi fonë. Sa me ndojshat që është mjaftu shumë me gurë, dhe isha, jo, që ti edhe pak, të du të me shkëllqy genta, du të me shkëllqy edhe... Ama me vërtet edhe kom shkëllqy në fustanin e Trenusha Gjarës. E nga njëherë me ndoj njerës që shumë letë e kimet ofërt, po shumë aftirë, kire me të ofërt, të ki qefë, gjdo moment, gjdo, saj përket dizajnit, përfundimit veshës, ki qefë me qenë ma perfekt, se zdo më në shgënyu të ofërmin, po ashtu edhe klientët dhe uja mirë, po me të ofërmin, o pak ma ndryshë, së është ma lidhje personale. Shumë e vërtet. Edhe nuk kom qef me ta prish ditën. Edhe ti jendoj knashne, do me thonë mas një punë shumë të lëshme që ka qenë mo intenzivesht që është punu, kështu që po besoj që gjithka... Po e shtë sa në genta cuanës edhe zbesoj që dikush tjetër mundet me e vërë se ka qenë specifikisht të punu me për ty. Me shumë dashëri. Trenusha. Po. Shikus normal që janë edhe... Gojja kureshtar me dit, a i ka ndodh nëjherë Trenusha Gjarës me thonë, ej, s'po muj mo, po du me lonë, jëm lodhë edhe me hek dorë prej punës profesionit të dizajnerës? Përveç që jëm një entrepreneur, jëm njëtë në kohë dhe artiste, edhe normal që koma si faza, këma si faza që e pës vetëm, po ma ndej, ajo është ato e në trolla, mirë po përshka që mu nuk më rrën shpirti rahat me shku diqka keq edhe mos me kone gatshme me indrej senet. Edhe i marë pak senet personalisht se kure di qëfare topa kom kalu edhe kom qef gjdo sen më shku perfekt, me kone ekipa rahat, se pa ekip nuk kom ri dheri këto, ku jam sot, edhe ka momente që ja bëj këtë pytje vetës, po mandej gjithmon njëri du të me kone falinderu me ato që e ka, edhe jo, nuk, nëse kisha pas qef me pas pension ma herët, për shembul, kur ti bëj 50 vjetë, me pas dikën tjetër që u dheqë kompanin të me, mirë po tash për tash ju, halë është për mdo këtë filime. Herët. Herët, që fartë, ju s'ka shanta. Mirë, sa është e vështirë me punu me ftyra publike, tu e ditë që janë gojgja të komplikum? Ftyra publike këtu, apo jashtë? Po dhe këtu edhe jashtë, njerë po flasim për Kosovë, Kosovë, Shqipëri, do më thonë troje shqiptare, e pastaj po kalojme dhe në arenën ndërkomtare. Dëgjo, qka i mungan Kosovës, është Kosovës shqiptarve, në përgjithsi, është që s'ka stilist. Jo një, ose dy që i një, personalisht. Mirë po ata operojnë më shumë në Shqipëri. Unë nuk jem stilista. Por realisht stilista edhe televizionet tona, në përgjithsi nuk kanë. Kostumograf, ata janë. Mirë po saj përket stilistit, unë nuk jem stiliste, unë jem dizajnere e modës. Edhe unë nëse kisha pas kontakt direkt me stilistin, nëse ajmë të regon për eventin që e ka këngëtarja, apo aktorja, artistja në fjallë, për eventin të cilin e vijan, më më të regu që i duhet një fustani t'il, sepse është skena kështu, është skena ashtu, mund kish konvenu shumë ma shumë edhe e di që... Ta kishë lecu jetën shumë. Se
aja ka synin, aja një trupin, aja një dhe karakterin çfarë ka ajo, edhe si dizajnere, shumisën e rasteve që kom punua dhe si stiliste, me shumë këngëtare këtu, kom pas fatin që kom punu me disa këngëtare që edhe kam pas shije, edhe ma kam besu punën komplet. Mirë po, nuk është diçka që kom dëshirë me punu, se ajo punë nuk është e jamja, unë kom qef vetëm me dizajnu, sa i përket stilimet, kom qef me eksperimentu me veshjet mia, mirë po, nuk kom qef me eksperimentu me artiste, se kjo, si s'lash ma herët, edhe pak jam artiste, varët prej momentit në prova, që ka vendosi me bo me veshën teme, ashtu nuk mundem, nuk dukem serioze, sa i përket profesionalisht, nëse punoj me një këngëtare që mbjen për herët parë me punu, mi thonë, ta kësha bo kështu, e kësha ndryshu këta, e kësha disa detaje, unë e di në fund që shdel, edhe ajo ka frikë, se nuk e din... Qysh ka me dojnë në fund? Nuk din qysh ka me dojnë në fund, kështu që unë nuk e kam fështirë, po nuk është punë e jamja, është punë e stilistit. Po qka të nervozan mas shumë të klientet? Qam nervozan? Se po besoj, duhet me nervozan? Jo, nuk muj me qujtë nervoz, po që kam shqetson pak, është kur klientja, po flasim përshamu për nuset, specifikisht, se vetëm, ta shëtutje vetëm me nuset konsultohem, kur ajo shumë e ka të vështirë me vendosë ku donë me realizu fustanin e andrave të saj. Edhe po bjen fjale vendosë të one. Edhe unë fillimisht e këshilaj që me ardhë me një person, në provë, prej filimit dhe rinë fond, dhe mos t'i merë gjithë familjarët, shoqet, motrat, ta zhjet një personi të cilin e ka për zemër, dhe prej filimit dhe rinë fond me qenë prezente ajo në prova për shkakse. Kur ka shumë njerës, edhe e kemi regullë në kompani, vetëm një person vjen në provë, kur ka shumë njerës për rreth, mandej mendimet të shumë njerësve, asaj, ja... Ja përzim pak, ja bujnë një... Ja përzim lëshin, edhe mo nuk e din ka... Dhe ajo në fundë, dhe se cili jep mendimin e vetë, jo unë i kësha ndryshu korsetin, jo mu nuk po më pëlqen që është ka që hapën, jo mu kështu, edhe në fundë, kur më shelën përdet, kur donë me u zhvesh, klientja në fundë të po mu po më pëlqen, edhe që ajo është me rëndësi për mu, kur klientja ndohë të knaqën në fundë, e për qatë arsye... Pa, është gabim kur vinë që shtu, du me thonë 5, 6, 7 veta... Ma herët i kemi mirë prit krejt, mirë po në funde kemi pa që klientja pa marë parasysh që i ka për rreth familjarët, ata që i dojnë ma shumë, ja dojnë të mirën e krejt, po ajo ashtu kështu e ka stresin e vetë. Po, edhe në bingar kesë, në bëndes, bëndes. Nuk ka nevoj, kështu që ajo ma ka besu mu punën, edhe është e mira që unë kom qefë në fund me unda klientja e knaqën ma shumë se krejtë se në funditës kur e pyti kush ta ka bo fustanin për shambull të nusëri se po flasin për nuse po that's my goal me nuse me punu se kom qefë me kriju memoria me to me thonë në fund drenusha gjara ta ka realizu ose atë bukur ta pas ka realizu ma ndi ka tjera për rrët që thonë edhe unë po du më shku të drenusha që unë e kom qef ma shumë me dalë fustani bukur së sa gjithë tjertë shumë e vërtet qaj është kjo shqecimi ti i treguve po shqecimin tënë po cilja është një prej figurave publike që nështa po heshë ama heshë kështë mujt me punu me bajt kështu ose që ta ka pru shpirtin fëtë dhe i ke thonë heja diqka. Jo, nuk është që, a diqka, nuk kam emra, nuk është që po më bjen me në diqka, me thonë, s'po du mu me ponu me qëtë person. Po ajo është, ajo vrejët në takimin e parë, në varë, kretë është puna të energjia. Po, kemija. Nëse vjen ajo, se më punoj vishë me femna, kështu thunë edhe ajë, po nëse vjen ajo, me një, tendencë, me mështi mu me unin si kletë edhe në fillim me më thonë, mësë ma bo kështu, mësë ma bo ashtu, mësë ma bo, ka njerët pa të një më thonë, po që kjo arë?
për çka kjo? Ti nuk është që unë e maj punën më shaft, unë e kam gjë, unë jam transparente. Shumë. Edhe mandi aty vrihet, po nganjëherë edhe i kuptoj. Se kanë pas edhe eksperienca ndryshme, nuk është që gjitha ndonë edhe të knaqën a premies, po thomë që janë perfekte. Mirë po, nëse vjen të unë e kom qef, ose të kush do tjetër është që ja beson punën. S'kom naj amër specifik. Cila është të kesa. Falësë, dëshprova. Jo, deshta me dhanëzirat, po nese, oke. Okay. Gjakovare, jo, politikane. S'ka shansë. E vërtet. Po vesh diçka the ma herës me qenë sinqert, kështu që... Po e sinqert është, po s'ka ma mërë specifik që qa që më ka ljon... Jo, as pak, me se cilën e kom pas raportin e mirë. Tregom një kërkes, një klientës që ka qenë ndoshta ma e qudichmja ever në herë që e keni. Me u duk si dikush që vesh nuk është. Për shambull? Jo, qërë, qëta për du me spjegu? Unë po mirë dhe po thamë si bion si për du mu duk. S'ka shansë më do kështë Bionce, se Bionce ishë Queen Bee, s'ka shansë. Jo, po du me thonë që edhe motra me motër nuk jenë të njëta. As shien e njëtë, as trupin e njëtë, as kur gjokë. Kështu që, qka muna, qka ofrej unë në tregë, është diçka që, okej, e bëj një postem në Instagram, me një fustan, që kështu duket në trupë, kështu duket në varëse, kështu duket video, se ta është njerës, kanë dëshirë edhe me i pasenet pak edhe ma ofër. Po prapë nuk mund është me udokë si ajo. Je vetja edhe këshila jame është që ti me udokë mas mirë edhe dush nëse vjen tonë, normal. Edhe duna me të shilu, po kjo me udokë si dikosh nuk ka shansë, është e pa mundën, s'mun është me udokë, mund është me udokë në është me dhe ma e bukër, po ishtë dush me vlerësu vetë. Komplekset, jo vequne, po kërkosht nuk mundet me t'i shëru nëse nuk ja shëran vetë. E për mene drenush tregon, kove të fundit, qka po kërkohet në treg? Varet prej eventit, qka cilin... Ti the, realisht që s'po punohet me... s'po mirësh me fustana, po ma shumë me fustanat nusris. Jo, në e realizoj koleksione, pranverver, vjesht dimër. Po tash, a jenë ma shumë ka shia e thjeshtës, apo ende qëndrojnë të ajo shia pak ma glamur, me gur, me... Po të une nuk vinë me gur. Une kam edhe fustana me gur, nuk as pak nuk i nënshmaj i du shumë, po une nuk di me punu me gur. Nuk është që s'kom provu, po ja kom huqë big time, po s'ka lidhje, është mirë me provu edhe e shë vetën që nuk je për këtë stel, se pak ka qenë një ko një periud para 5 viteve që eksperimentojsh, a jam kjo, a jam ajo, se gjdo vetë veç avancohësh, edhe e shë mandi pikën tonë dhe të fortë, edhe është mirë që për diri sa vinë klientat për ata që e dizajnon ti edhe që e realizon, mas mirë, që duhet, atër njerës vinë për shatatet e, nuk vinë, ka pas raste që kanë ardhë, a mund është me ma realizu që ta, po nuk është që e bojnë qëllimesht ato, vishë ndoshta nuk ka një ri që une e kam ekipën me ropa qepsen matë mirat tash e kom forcu të për ekipën që tash e din edhe që ka du. Oshë do ashtë ku, po tash e din edhe që ka mendoj edhe që shedon drenusha fustanin, edhe te gjelin, edhe krejt. Mirë po, ka raste që vinë, a mund është me më realizu që ta dhe dëshpërohen, kur i thonë, mo po mjenë shumë kesh, na nuk mundë me më realizu këta një dizajnerit tjetër. Ma herët nuk është që se kemi bo këtë canë, përshkak të mbjetisës, mirë po kur vjen momenti që ma shumë pëlqehet originaliteti i brendit tam, se sa le të themi kopja, dhe ma një vishkon vazhdu që shto. Po cila për figurave veshët mas mirësi si pas drenushës? Këtu, Kosovë. Figurave publike. Femnave. Së di pëse më pëlqen shumë Ira i Strefi. Okej. Është, ajo është si animacion. Kur dënë, bot me vetlat hula, kur dënë me vetlat trasha, kur dënë flok të kuqet, pëmbe. Adin, është me krejt kuptimin e fjales artiste për mu. Oke, po dikush që veshët maskeqti? Ka pjatë. Për shambull? Po,
nuk po thëm që veshë maskeshti në atë kuptimin se ti gua ta keq. Ata janë artista, ti je dizajnere që... edhe normal o meni më, do më thëmë dikush më smetë e që ashtë pak. Që kjo mungesa e tregut të na që s'ka stilist, kështu që ju kësha lut, ata që e studion fashion design është mirë me ditë fillime, me ditë bazën, me ditë krejt, edhe nuk do me thonë që krejt duhen e mu bu fashion designers, zdo me thonë nëse ki, nëse i beson instiktit asoj që ki me qenë në, ki me qenë i dalun prej dizajnerave tjerë gofuret, mirë po është mirë me po qka po mungën në treg, e qka mungën në treg është stilisti. E keni këta, jo se gjithë, e keni kesh kuptu, ndoshta këtë sen që artistat nuk paguin, po paguin për deri sa e bën ti punën e mirë. Në fillim, pak ki me hek. Pa, jem sutena pak që kjo edhe është nështa që po i penalizën, se realisht për ftyrat publike, jenë mësu që me pas palek. Jo. Vjen, shkon, veshët, reklamojnë. Që në fillim karierës, edhe unë e kom punu. Mirë dhe, po... Unë e më konë humbje, në fillim, non stop. Alo, më ndobët vazhdojnë që kjo jo, tjetë prezentet e na. Jo, nuk është. E kanë kuptu edhe ata. Se edhe unë e kom... Ta shikom ato edhe shoqe, edhe ju kom bo pytjen, oke, okay, një herë, dy herë, nështë ta këndon, po. Pa pagesë. Po erën e 3-4 takime, vazhdo me këndu pa pagesë? Jo. Jo. E kështu që është okej, okay, unë fillimet e mia, unë kom qenë një ndër dizajnerët e para me të tjerët, edhe në fillim ka qenë sfiduse dhe kom vazhdu, kom punu, pa pagesë, që është krejt normale dhe gjithë kam bot punën, ashtu ka njerëz dizajnerat në për bot i paguin artistat për me vesh t'i shka, kështu që është kjo... Po, tash po flasim sa jemi në Kosovë. Unë menoj që nuk është, asë një fillim nuk është i letë, se me kohën krejtë këshim fillu, po është me hapë diçka është shumë letë, po me mbajtë, e me kriju legacy është pak fështirë, se ki batica, e zbatica, edin, është diçka që, po mësëm për i gjithdo sani, po nuk... Ma mirë është me u bo stilist, në ditë sotë se sa më bo designer, për deri sa nëse ki diçka të rej me prunë tragit, fajnë. Okej, okay, po kujna ja kështë ndru stilin për ftyrave publike? More ty, emra e ka ljubat. Gjithë shysh po më duhet një emër, bre. Se s'ka shansa... Kujtja kështë ndru? Po, me të pëlqy krejtë dhe... Kujtja kështë ndru? Jo, nuk po thamë... Nashtë, s'po di... Po tash, a e gjejmë vetën të une? Po s'ka lidhje, për shien tone, për shien tone. Kitë është connection të stilisti. Po shia jo, dhe që po e shen i ftyrë publike në televizion, po dele dhe ti si drenush, ja, kogja keq po veshët, hisë po më pëlqen, une e kësha po qështu, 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 e kësha ndru kritë komplet. Jo pe keq, po nashta është që s'po di, se ka gjithë nashta halo stilin e vetë. S'po di, s'kom valla. O pre peshore, pre peshore, e ko zemrën shumë të mirë. Unë e kont, ju nga i krejve. Spotet nuk o që i këshyre. Spotet i kom këshyre. Hajde, veshte me ata të cilët kom bashkëpunu me këshyre punën të me që shpo do këtë në televizion. Qaq. Hajde që po ta thjesht sëj. Hajde. Politikonja që duke ndoshta mas mirti që veshët mas mirti si pas teje, edhe ajo që veshët mas keshti si pas teje. Politikone? Po. As me politike, di që nuk e ki fort... Unë e du vusa Osmanin, no matter what. Okej. Ska. A to e kanë... E po për stilin tash? Jo, tash për stil. Ajo është ëllë, vusa Osmanin për mu. Okej. E tash për duke, s'po di, e mrekullushme. E përke ato e kanë një kod veshjes, nuk është që mundën me eksperimentu shumë. Jo, veç nështa... Një fustan ma mirë se do... Adriana Matoshi, she's amazing. Kështu që ka, këqia, së mura me thonë, sa kesh po do këtë për një politikane. Së po dojnë, besëfar se së po dojnë. Nuk po dojnë me dhonë emrë, se nuk po dojnë. Shabon e baca, e mirë, a mujte. Mujta. Që e më qëna bo, daka, cana, gjara. Gjara. Tre gjakovar. Edhe krejt, edhe krejt, i lakë jemi me zveti. Krejt i lakë jemi me zveti. Po, s'ki qka. Shateqen e madhe që qëna bo, a... Qush përshkojnë fustanat? Mirë. A kanë ra qmimet?
Se... Po, kam oferta. Po, e di që ki oferta. Po, bojnë ekipa oferta. Sa, po, për shdo fest të gjenë. Jo, më martu me nëzima ka ndonë një, po ma japin tjetërën. Fash, më s'ke vendos jo, më martu për fësat jo, më sris. Jo, mërë, po i patën hypë qmime, se s'ka pas vizat, ta shi dollën vizat, po shkojnë krejtë që në nekëm dohet me... A ti ma shtrej. Që ato a krejtë bota, po vinë të nanë Kosovë me vje fustana. Po shë brej, i pash një dit dara për rrugës, sa shku po shkojnë, kur e vo, ka butiki i gjarës. Italiane, franceze, po, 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 qëre kështë... Se drenuqa modeste. Po, para me ndota shë Australia. Ate ti e në arë që ata me kengura që i pasi dhe në shesha? Që i kam parku kengura. Ajde që kështë të folë, që më tret Gjakovare, që shkena që i lu që të, se po thonë Gjakovare din vetë së gjok me boj. Jo, bata, që një aktor, i standardit me zatar. Një super moderatore. O, falim në gjerit. Një dizajnere që për gjithë do lavdat, nuk do fjallë. Falim në gjerit shumë. Apo, ti e cana e tregoj një ngjarje, dhe me që 15 vjetë që po njife një, jo e ka po. Një jemi. A? Që, unë se thash? Unë se thash? Unë e du me tregu një ndodhi që i kam ndodhë gjarës që nuk e di a i dendikosh. Këshyre ku kom me të këty. Hajde. Dakor, nëjse të petregoj ato e jena... Vishë më së mbohur, nëjse. Jo, vishë pak me të bohur. Jena pon më Brezovit. Që drenosh më shpejt? Maski imi, diqka u këtym të e ke pas një ekspozit, diqka një premier për një fustan, dë gjem. Po, hajde, hajde. Edhe e kon të e maru ato, ove dhe unë e pata ardhme të një mu diqka, edhe i ke pas ato gjilpona të ngoj. Ja, ko me kalzu, ko me kalzu. Fotoshuti jam i poro punaj. Ndë gjo, a din ato gjilponat që ndë vogla dhe që i kanë ato plastika që i njëzin këta fustan. Para 13 vjetë. Edhe, kjo unë e të e këshyrë, kjo punaj, kjo qartë i bëjke, ato gjilponat i muaj, kjo ngoj, të i njëzit, diqka, veç kur ka ardhë, besfartë, thash po, e përbiva një gjilpon. Thash, edhe une, me ta, ati nëse marrë njëri me thonë, besfart e ro kakerin, i thu, qysh, hajde të vitë një maj, ose besfart e kom një halë, hajde të vitë një maj, po vjenë të thotë dikosh, besfart e përbiva një gjilpon, edhe qka i thu te, e përbive një gjilpon, ani hajtë përbije, hajtë përbi edhe një, bëni dysë, për di shka me të tonë. So që të puna i ka përbi, tre më shashara, një, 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 magnet këtu me përbi, me përbi. Ama shpesh e ke pas të mi majtë në kuaj, shpesh. Po, edhe është shprehi, po nuk është vishë e emja, se cilit është. Qka i ka ndodhë në najkujta? Po, so që s'ka ndodhë, po, që unë jëmë nona vakive pak, më ndodhë në të sisene. E di, e di, edhe kërë hapa biznisin, edhe tash që që më kapi panika, më ndoha që këmë vdek, edhe thash, ju thash të një fotoshutin, unë përshkaj të spital. Edhe tash të shkova, tash një njëri normal në spital, në emergjens, aty thash, për që a kjo ardhë, thash, e këmë përbini gjilpon. Edhe tash ato, emergjens, aty ka raste, edhe matrona, edhe tash ato, ju keshke motrave, më nërmaj. Adin, gjithpun, oke, e sigur, dhe më ndihë, sa që u bu një farë loj shakaje, muna me thonë, e më shtrinë spital të emergjensës, një njëri që asë kësha gjak derdi, asë kërqo, edhe ashtë të cili mjek ose si se la motër që ka leke, ti për shak i orë, une, ne këmë përbini gjithpun, ha, oke, si e emergjenti. Adin, është, edhe ta zdesha, ajo panika, gjithpunat icë në për trupa, jo kjo, diri sa me gastroskopi më tregu unë që u heke dhe qash piqe. E kërë ke po më abet me doktora me ata, a kësh kësi raste? A ju kësh ndodhë dikujna? A ish sefte ti? Nuk është, dy qysh, ajo pak një farë panike e jam ja që nuk është që ja kom bu këtë pytje, ose më ka shku men, jam ja bu këtë pytje, a jam rasti i parë. Po me siguri, ka raste, se është diçka të e hull, e rëshqme, merë frym, shkon ljup, a mirë që s'ka shku më shkni, kështu që... Qoft e kalume. Qoft e kalume. Veç më kujtu së fata. O, sak, kite pas në arru kitë store, bravo, dhe. Besfar. E qërë të atë qërë. U këthi në kohë, se tha po menaj, do me thona pëshes ka i si ka shku. A ta shku në nova, e o. Qërë që ta është edhe një dishka për me ta kujtu. E qëli atë folderin aty të memorjes, e qëli folderin. E qëli anë i folder që më ka pasmet, më pëntjom dësh, u këthiva. Shqeqa, këtu e kom pregadit një
E kam pregadit. Ja nisi më tut tash. Është një letër këto, edhe janë disa fjalë. Okay. Me këto fjalë kemë me imagjinatën tonë kemë formulu një mendim imagjinar, qoftë ndonjë tregim, çka do qoftë, diçka në historie me lidh, diçka me bo, okay. me gjitha këto fjalë, me shtu diçka, okay. me hek diçka, me improvizu diçka, çka okay. do qoftë. Veç të shoh sa i lexoj shikues, trenosh fjalë. Okej, veç lexoj këto fjalë për fjalë që më di çka janë. Sfit, e bukur, dëshmi, ide, e shëmtuar, ndryshem, puthje, rrug, tavolin, qytet, luks, ëndër. Wow. Ku po të qesin qëto? Tash një pyetje ta bëj, a gjithë jush duhet me fillu me fjallin jo, e parë? Jo, muna... Me cilën të kishë qef të ti? Ti të ki qelësin, ti e qelderën, ti e mshelderën. Ku dush nesja, ku dush mbaroje, me cilën dush heke, cilën dush stoje? Okej. Okay. Tash, ku garan... Në në vishë pak, me cilën... me fillu. Në kë... Se po du me njës mirë, a? Po du me njës mirë. Se po du me bo në i kapim. Ju se, kë sot koha shumë e mirë, e të shkon... Të shkon bide koha të ishe. Ani në gjithë. Okej. Shtoj, qka du shte shtoj. Okej. Vesh mi përdur që ato fjallë. Vende a fjallis. Okej. Do ashta me bo një ndryshem, që paramënoj që është shi, e dile, okay. që së të rria të në shpe, ditë e djelë. Do ashta me bo një ndryshem sot në këtë ditë të shëmtuar. Nuk desha a me dalën në rrugë, po kisha frikë që po sfidona me në ikonë, se nuk kisha disponim heshë. A me dalë në qytet, në qendër, s'po du apet më taku me najkon, a me shku dikon me hungër naj sen, me naj restoran luksoz. Po, e kisha një ide edhe ma të bukur. Me kalu në shpe, një dit, tu për qaf, puthje, apën? Puthje që nga? Tu për qaf. Tu e puth, qikën ta me zojen, që mos me pas asë një qa me thonë me boni bre, boni. Ja, bravo, mirke, mirke. Ja, super nice ke. Qas di asë që që anisa, dhe në tonë dhe njëherë nuk di kur. Nuk jo mëna aktore. Si mëna aktore. Jo, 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 jo. Një nonëshe ke meritu. Një nonëshe? Hajde, nonëshe në ashtë dhe bërë... Nonë e gjusë, nonë e gjusë, nonë e gjusë. Petë që po. Mësë refuzoni nota, studenta. Vesh, sfidën që për mene që dhe i du sfidat, ko marë për një farë sfide që tu... E kena dhe një gjusë ma vedi, po, po. Shkja, s'kja sfid për mua, jo, ka më konë një dhe ma e ronë. Okej. Halo, është të menu që shme të ronë ustazën. A bujnë nota, pa ju, jo, sti. Me kë ka qenë edhe pse ka qenë? Që në fillim, kur të fillim biznesin, i merë shumë senet afer zemrës. Ma ndi balafashosh në situata të pakënçme, dhe shumë plotëherë në fillim, se kur hen në një punë që e bënë me zemër, ma ndi nëse dikush të ndonë, sa i përket raportit profesional, e mërë afer zemrës, po tash, hëtër, s'ka nuk apet, se, po dënë emra, po s'ka emra. O diçka që, mandi, vite ndër vite, vetëm bosh siguri edhe nuk lënë përshtypje, kur gjopë për deri sa... Edhe bosh i fort, dhe me thonë komplet. Po, nuk të ndikon as pak në disponimin të nditor. Okej, cilja është kritika ma e shpesh që e merë prej njerëzve? Njerëzit afër.
Edhe njerëzit pak më larg, po edhe të afërt më mirë. Pak më larg ata nuk kanë drejt me kritiku heq, se nuk njohen as pak. Po. Çka mundna me thon prej njerëzve të afërt që e marrin e keq kuptojnë pak mirësinë tamë për naivitet, që ajo është kritika që pak. E kusht kritikon mas shumë ti? Vetja. Vetën e kritikaj. Kritikusja ma e madhe. Vetja. Po. Mja cak vetit, se këta e kom su e kritikoj vetën nga një herë dhe pak istër me ndoj sanet, so që po, it's okay. Kritikusja ma e mira e vetës je te. Okay, po cilja është këshilla që e jep mas shumë ti Drenusha? Po, me besu mirësi, me besu që njerëz nuk do me thonë që gjithmonë njerëz kanë qëllimet që janë dajte, ajo vë që e tregon karakterin e ati personi, mos mi marë sanet personalisht, dhe qashë. A ka ndodhë dikush me të përdorë për interesat veta? Po, ndashta ata me ndonjë që po e shoh, e vrej, kur është dikush që ka naj qëllim jo të mirë ndaj me, mirë po besoj që krejt ata që kam pas qëllime jo të mirë ndaj me, janë tërhek për me. Se e kam pas që e kam një farë limiti, e kam një kufi. Okej, s'po të mundoj ishëm, veç edhe dy pytje po t'i bëj. Takimi më i keq që ka kalu Drenusha Gjarra ndonjëherë, me një mashkull. Takim romantik, po që ka shku gjithçka ters. More, shti, a dënë t'i najsan? Apo t'u tërë? Jo, sanë t'mi dënë? Që t'i e nona e vakive, e vërtet. Unë jo nona e vakive, po jo, dishto jo. Shumë, kom pas takime dë bukës, kom pas diçka që me thunaj. Me të metën, kërëtëm su për keshë, jo, e vërtet. E qëka të pengon të meshku i shqiptar? Meshku i shqiptar? Tash më si shtim krejt. Jo, jo, jo. S'jan krejt aty, po përmendimin tem është që gjithmonë e fajsojnë femnën. Si për dhunem, si për trathi, si për të arriturat njetë në sukses. Tash nuk po du me zgjatë me komente, mirë po edhe njëherë ta cike nuk janë të gjithë në atë kategori, mirë po ashtu është mendimi janë për momente, për mashku shqiptarë. Okej, Drenusha, faleminderit shumë. Ku është Besforte? Besforte i ku dikon. Okej. Ashtua, ka ecë, i ka hra pishmon, se u tut. Brita dhe naj, memory me pas. U shfaq, evre gjithë, për qafi që faliminderit. Ja për hatër të shëshrijes, nuk po dërë me bo. Ja, nuk mu i tam parë me të përshëndet. Jo, ta menuva dhe? Ka menuva në kështje me spes, mos pi vjen po mirë. E, që së mbo që asë i pitje, vishë njëse. Me të ngusë, me të patek me hi, apo kuqesh, apo kuqesh. Nepotizmi, apishe që vjenë në pagë gjithë sëse. Gjithë ka. Gjakovari me Gjakovart. Edhe janë lokalisa, edhe tonat zezat. O, isho allas nga gjuën Gjakovart. Tonat borë, më rëzuj tonat borë, ishë tonat zezat. Shpresoj që nuk nga gjuën Gjakovart, me kominde. Gjarra, falimderit shumë suksese. Falimderit edhe juve. Dhe mos u ndalsh asë një herë me ato koleksionit ma të bukra më bot që jenë ato i pakove të fundit, për që a fezojnë shumë. Fala shumë, faleminderit shumë që ishe me neve në emision. Faleminderit. Misi u gjeta, kalova shumë mirë, so që harova që përna për cilin kamerat, e shpresoj që në të armen. A kemi në tjerë prapë në emision? Gjeth. Që, tash nuk në të kena. Letë kalën pak ko. Mirë shikues të nderuar, do të shkëputemi me pak publicitet që të rikthehemi me njëherë me pjesën e dytë e emisionit Pak pa thënë atë në mirë me rubrikën Kushka.
E pra shikues të nderuar, jemi rikthyer së bashku në pak pa thënë natën e mirë pas këtij bloku publicitar me pjesën e dytë të emisionit ton me rubrikën më të famshme tani, rubrika Kush kë. Edhe sonte do të jetë një çift shumë simpatik që do të jemi së bashku në pjesën e dytë të emisionit ton. Por para se ta prezantojmë çiftin, ne do të shkojmë me një material që kemi përgatitur për ju dhe pastaj kthehemi me çiftin në studio. Një duo pa komplekse, të bashkuar para çdo sfide, të gatshëm për të bërë edhe prindër të mirë, unik në çdo paraqitje të tyre. Kanë një dashuri të madhe si në ëndra, të ftuar sonte në Kush kë, Arxhend Rapi dhe Melisa Braha. E pas këti materiali që ne sa po e ndoqëm, është koha që t'i ftojmë çiftin në studion ton. Me neve sonte është Melisa Braha Rapi dhe Arxhend Rapi. Mirë se na keni ardhë. Mirë se e di që ju ka ra pak me prit, po ndoshta s'ka lidhje. Si jeni? A jeni mirë? Përshëndetje. Ra, to uni. Okay, mos shkoni larë një tjetrit, a? Jo, ofër. Se zakonisht çiftet që po më vinë këtu në emision, diçka si po mrinë si distancun, si s'me djatë po ju vjen marre, a... Lashta da, jo. Jo, juve, jo. A i një bo, ba ja të prit? Ja. Jo, jo, jo. Jo, a një mirë, me disponim, mjeni një mirë? Jo, super. Okej, okay, super. Që kjo është me, me rancë? A ka ku gjatë që jeni së bashko? Po. 7 vjetë i kena bo, dje. Për 4 jo, par dje, po. Po, par dje. Për 4 për 14 shkurt, po, pikresht në qatë dita? Po, në qatë dit, po. Ok, do më thonë, dy dhurata brenda një festa, po, po i bjen që ashtë? Po, po, po. Kjo po, ma shumë argjime. Jo, ma pak argjime. Një dhurata dhe shumë valentini. Ja, ja, nuk numrota ashtu. Jo, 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 i bjen dy dhurata në një fest. Qka i blejt argjendit për shumë valentin? Një parfim. Okej, okay, e unë e kom përshtypjen që parfimat zakonisht nuk është mirë me ble. Po. A, është ashtu? Po, po kur s'ki i zgjidhje, edhe fundi do më dhe që t'bjen men, është parfumi. Parfumi. Argjant, ti Melisës? A, unë e Melisës një parbothë dhe unë e një parfim, po parfimi me që përvejt i kështë me një. A, okej. Okay. A, të pëllqyn Melisa votë? Po, po, që qëtu. A, okej, okay, ani mirë, ta apshe që po ta di ka shien. Së ka di kush edhe si vënë hesh edhe të të ja, di qka, më së mblej mua si njerë se... Apo, lejtë të nëse i kështë këthy në ku, a kështë të ndryshu di qka në lidhjen tuaj? Për vetë të zbesoj që kështë ndru në esen. Jo, ku të heq. Se adin që ajo eksperienca e bën matë matë mira dashninë edhe ta bjen atë vendimi që... Nëse kishim ndryshu në ashta si shim konë që ku jemi sot. Exakt. E, hajtë regom një pak për takimin e partë, që shka ndodhë, që shini njëftu, që shka foli pare, ti Amelista në këtë rras. Jo, po, Argjendi, Argjendi. Okej. Hajtë, hajtë, hajtë. Për na e nga konë me një shkollë të mes me dytë, edhe e nga konë me një koridor me një klasat për bollë, dhe që aty ja ka një shikimi partë. Tani unë kom insistu mas dhe shokve të me, që e kanë pas me lisën klasë fillore dhe okay. Që është të tani e kanë lisën më abete. Mishtë do me thënë, për mes shokve, se si shku po, kështu direkt fat. Jo, bashkë direkt, jo, ashtu, direkt. Se ku pasojnë këtë. Okej, okej. Cila është pika ma e fort e lidhës tuaj? A, dashnia. Besoj që ta është dashnia shumë klishe në atë aspekt, po... A dhe pa më rrasi gjithka, apet, ku ta menojnë e sa dhënë një një tjetëri, një lojnë ato i natët atë senet. Edhe harroni do më thonë që s'ka... Kujet më abeti. Prap, okej. Kriza ma e madhe që keni përjetu në lidhën tuaj për gjatë 7 viteve. Po di, be, po të këtu t'i në isa. Po, në distancë që e në konë. Po, në ashtë po, qaj. Qaj, jo, me qujtë. Së të konë shumë e madhe, po, po, në këtu. Okej, në cilin vend ke qenë? Unë jëmë konë në Ungari, si do mos pandemi që të dirë. Po, pandemia, po, pandemia, katastrofë. Po, si lidhen nga distanca, a funksionon? Se di që shumë vështirë për me funksionu edhe... Po, funksionon, po shumë vështirë. Po, që ata thash edhe durimi, se shumë kena duru. Si do mos në pandemi u konë katastrofë. Zdo me kujtu bile periudën e pandemise. Po, kryet fillimi edhe tani. Po, më doke që kur s'ka më kryet dhe gjithë kena me me qështu të larë me një tjetërit, asun të ajas kytu.
katastrofë. E çka nesër mas nesër Argjenti kom bashku diku një jashtë me kulu pa shive. Ja, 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 do me dhu nuk e toleron asëse, a? Ja, ja, bashkë. E ka për unë, ja, tash. Ani tash që po bojeni prend për herët parë dhe edhe ma hesë. Po, ma hesë, bashkë. Tre veta, tre bileta, gjithë mund. Tre veta, tre bileta, që sa mirë, po më pëlqen, po më pëlqen. Mirë, apo keni frika, sepse është hera parë normal, gjithë shka ta shubjen në menë dhe filloni me mendu me tjerë, qka qështë e kome qenë? Po, bile njerës, jo që përna para gjukojnë, për kur përna këtë që në dhe menë, a, ju sa tri, a den, jeni bu prejnë që shkeni gudzua në të këne. Nësë që kena pas asë planifikune, po asë që kena caktu në i periud që a, mas martesës, ose mas një vjetë, dy vjetë, tri vjetë kena me metë. Kena pas planifikune. Po, qëllë, po, dhe kanë do dhe shumë happy. Që se kena prit, asë në nuk e kena prit, a më shumë jena gëzu. A më kur po menosh kështu, po... Ani përgatitu një mirë, pësi që keshë se gogjani rukëti me gjonë, ju brezë, nuk ora dhe bashkë i letë dhe bukur si shqirët në përkoto. No, no. Argjent, a po ka tash kërkesa shumë doja me Lisa, që është adin, se tash normal të femra ndryshojnë hormonet, e besa dhe disponimi. Po, ka si kërkesa të ushimit për shumë, adin ku ti të nërën të nëtës, po, adin, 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 Shamoni që baptore një dishka, dhe thët, vala për mon që bapa, vede, e du të mja bë një zhide, me shkut t'ga. Mulli mja gjithë që baptore, mja bli që papa se zbohet, e shkë. Si bohet, bohet. Po sa e në ditë, po të bë nervoz, po përleoheni, apo... Tash, me thonë ashtu, une ma pak bëna nervoz, Melisa bëhet shumë ashtë persone. A që, po, shumë i të rrëmë shumë. Une nuk bëna fort nervoz, a Melisa, po, në dhe në ko, në në gjes, me zë ditë, mërëmje, qëtë në e se në vogël, po të kalojnë të kështë shpejtë. E, që ka po të nervozon, Melisa, ma shumë të... Po, Melisa, koqe me mendje, di që gjemë më bëndë, koqe me posë me mendje në teme dhe teme. Ta bëjë këtë pyqen, po menoj që që krejt e bojnë që gjatë qëtatë zanisa e ke marrë diku i qinati. Jo, alo, se unë e di këtë pyqe, do të isha me pështu prej kësaj pyqe. Jo, pse jo isha la mu? Se me marrë në ati. Po se zakonisht të fëmija delë, si për adin. A, okej, këtë jam arinati, po. Kjo është diçka e ka hmoqme që kanë thonë, nështë në vjetrit. Testët që mi bëjshin për gjini dhe krejt, më kanë dalë që për djallë. Kur kena shku të gjinekologja, më kanë dalë për qikë. Tani, kjo nuk e besoj ke, se nështë dëshira u konë me dalë djallë dhe kjo t'ja bëjë gjinekologja. Qërë dhe njerë mirë se nga krejt testët të kena përbuna, nga dalë djallë, atë e këqërë. A është në drejkë. E qëfar testë se keni bëtë? Për shamull, apullet nga shoj, apullet lukë. Po, që e edhe më fond, do më thonë, doli qik, a u gëzu Argjenti për gjinine? Po, u gëzu, po. Unë jam gëzu, këna pasën tërë të familjes që s'na kam besu, adhe, kam luqë që t'i rajna. Gjyshe Argjenti nuk po besëm, po thot, jo, dere të lindish, unë alo s'ka me besu që t'u për qik. Okej, veç a e din që vajza, dhash zoti me qenë në shëndoshe mire krejt, ka me qenë krejt pas Argjenti, do më thonë, ty, Asha pet për zonë, ata e me murin. Kështu që bom, kjo e linë, kjo e bom krejtë dhe më fund mas Argjentit, gjithë qysh. Mirë, për qëka e një të kriju debate ma shumë t'i kuve të fundit? Vesh më së më thuj për ushqem se... Jo, ja. Për me shku mi pliti shka me ongër. Jo, për ato. Ja, ma pak, është ma pak. Ta është debate, është për di... Për momentin e këna pas punën e emnit për fëmina, ashtë ta nëse që në debat ato, nëse është debat. A keni vendos? Jo, alo, si stresi tani për punën e pas, që su për gjena. Unë pja gjenat, kjo jësë për më pëlqen, anë i pelunëm, që me bo? Po, që kjo debat? Oke, do me thonë të emri fëmija. Emri fëmija, se ta është tema veç fëmija. Po, është i qare, po ndosë që dhe deri ndoshta në fund, tek që atëherë keni me gjithë një emër që kam ju flejtë dhe... Jo, po, besëm se pa emër s'keni me ju dhe bërë. Jo, jo, pa emër s'po besoj. Mirë, jeni gogja të ndjekur edhe në Instagram. Cili prej jush është iniciatori, do me thonë, ma i matë për me bufët të një Instagram? Une
Kam qef, po ne erë shumë o mështin argendi, adin s'pë dishtë me thonë, ne erë në pritoj, po edhe kjo thë që këmë po qëtë video qëtë rilësa ta bojna adin t'i din, adin pe përvojna me ty. Okay. Kjo shë rilësa të për vetin e vetë, a mo dënë me mi bo mu. Adin, unë jam në kamerë, a mo kretë pra paskina të është adin argendi që motivane, inspirane, i mi e pidea të krejtë kjo. Që që bashkë. Bashkaresht, po, bashkaresht, po, po. Po gjithmonë atë në vartë e pidi disponimit. A ka diçka për shambull që e keni gjiru, ju ka përqy për momentin, po vjeni për lo edhe se keni qitë? Po, shpesh. Si do mas foto, po, adi në kështu, ka një qitë co pa dhe asë një nështë del kur kërkun. Kërkun, po. E pse, a ka qenë e keqa, momentin? Jo, po, Melisa i ka ato, nërë, si pëlqen diçka dhe ta të atë pëllo krejtë. Po, po. Do me thonë për shkak të Melisës. Po, po, që që po, të se normalisht, na femrat jena matë kompleksume dhe shpirtin alëshan me qenë aty e perfekt. që... Mirë, edhe një pytje, a ka fitime të mdoja në Instagram, Reels e këto që ju i bëni? Po, na që kina pas dorës, më në gogja na kanë ra dosene. Po, kështu të si fri me tonë, si sanë. Po, fala, zgogja. Si të na, dishka në kështu me bo monetizim të video në të mujnë. Po, ato marketing, po kështu pi Instagram, me të zjale i ju. Na ju, jo. Na ju, na shta ko që fitojnë, po na ju. Aha. Mrama, Argjend, që shje vla, se na mas pari i folim burave. A ka mundësi një plon pak me shku se për pak... Për një plon që ketë. Për pak, paske pas me pas amrin dukat. Ju vla një plon, ju paske një gjithë si jeni me lidhë. Ani po bohan, prend, mirë që jënë gjitu, në thash, kemi pas raste, na e veç ju kemi thonë, aman në afrohoni pak. Po veç, më konë... Se diska gruja, këtu burri krejta tjetë, po të dhe gjerë jashtë studios. Më konë mas mirë i gjendë, pa ani, më konë, atë në gjitë mi e dhamë. Pa shliro, pa... Ishtë nështë jena qeftë, këtë avanë. Pa nështë ka lidhe që s'jena qeftë, na jena... Qështë të mëre? Prezentus. Bash prezentues që i gjen. Ai ka çto në maj gjuhës i ka. Çe veç klipi gjallë, kërka e një pyetje, çe nuk ka çe çafa. Çe do të thuj, çe thuj. Ani çu zë tha shihen, tha e ka shihen shumë bukur çu zë u lidh me lojën ton. A ai një shihen. Çu po lidhën sanë. Fal. Diçka ma vrajti veshin që tha Argjendi i ka kërkesat, jo bëne kështu, jo bëne ashtu. Po. Se i rarë në një farforme si ti me qenë violina, pra violina është mbretresha instrumenteve, po. Ti me qenë violina edhe kë kur t'ka qef me marë edhe me lujtë në violin. Pa ka në herë po. Qef vetë violina me thonë, hej Dukat, Argjend, po, gotim, që atë me lujtë në violin, ha? Ka, asë i rastë, ka. Edhe ajti, diçka që ka dëgjova tjetër, që të hormonet kur përzijen, se më ka bo vakia njët, po unë e më bo babën pandemi, ajti pëse kom pështu, në 12 natës, qarës kom pa ushtri që tash, në 12 natës që shishim të këshyrë Netflix, si kush kejtë shqiptar që këshyrë Netflix, veç ja bëjsh agruz, qush po mhanë do drejë, përza që tash. Para me ndo. O, qush po mhanët një pjepën që tash. O, veç ti tu i përmen tash, unë edhe muve më hongër, ti tu i përmen tash. O, jo, shkë nga ti blinë, që të hërë për që tash ty një së problem. A kërë, në pandemi, aja s'kesh qka dhe veç më këqërke. Qush s'kom pështu, kom pështu. Ka qëllu hana, apo? Po, që është e... Se ti shakonone brebe sport, nuk ishim pështu le. Më kështë që në shkup. Që që në shkup. Ma për shkupi. Ma keq. Pa, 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 pa. Qërë? Kërkesën, ma që dishme që e ka pas dërim tani Melisa Argjend? Qa ka qenjë një që mu spodi? Spodi, vë. So që ka shumë kërkesa kështu të ronda, Melisa, i ka kështu bazik, adin shka qëtë dhe shka qëtë të pori. Po, një pjepër në kumë lypë, njëherë, e këmë në ke që po boja i gore, në ule një me muha, i kësë mu marë, këtë ke këmë gjeta, tani ka shumë nga gjetë. A gjetë në dimëra, në dimëra gjetë. Kështë për mojë që në marketë. A ke i mirë, bile, a që po i mirë. Rëndësi, Melisa e pas ka shi ju që një kamerë, ka momente, po gjejka dhe tjepni, ndimër. Qka me gjithë tjepër, ndimër. Kalzana. Jo, tash, kjo është kalip ke fruta, se në na dëshke me shku në për qëto marketet e moja. Oke, Besfort? Jo, a të me u bo një pyti? Ju lutëm, pyti? Hajt, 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 hajt. Po pyti për këshi, për këshilla, për qësë që kam pasë, për qësi. Po thua, hajde. Po. Apo shkoj me... Për shambull, këshilla e parë që ja keni jep një tjetëri, cila ka qenë?
Un paroj të një, këmë thonë shpesh me lisës, me marë sedet pak me masë sportivitet, se është po, pak... Temperamente... Po, dhe bot nervos si shpejt, adin, për diska. E që kjo këshile jam, që i dhëmë dëmek, qëllë bës, adin, më si mërë lofët gjithë. E jem një kundë të ta që i thëmë ashtë, më së bët që ka qëllë, adin... Mi morë se në pak, mamë, e në pak. Ti ko ke supermeni, të shbija, supervojshë në këtë rast, kë ko ka i qipi loj ka, ti që që ato i mora vesh. E po që kjo, ama dhe e rojnë. Që është ta me Liza, unë e veç kërë dëshmitoj. E vërtit me Liza e ta. A jini gati me shku me lojen e rubrikës kushkë? Jina gati. Me lojt brenda soj, du me thonë. Mirë, tani është kua me po, a e nje shijën. Është gojza një loj interesante. Këtu qifti do t'ja përgjigje për njëri tjetërin, do me thonë. Pytjet janë në lidhje me gruan edhe anasjeltas. Do me thonë, nuk fletë, ona e kundërt, vetëm se mundet me konfirmu me puthje, nëse është e sakt. A nëse është e sakt? Qa me thonë? Nëse është e sakt, me lidhje, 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 me e pra, edhe për përgjigjet, pasak t'je pja një putje. Ka dhoj vjerës që edhe kur gabon dhuj, edhe kur gabon dhjo aljetën e putje. Po shkoj une me Argentin. T'lutëm. Okej, ma nditi me Melisën. Ordoni. Hajde, bojla qashto. A i gati Argent? Po. Mirë. Blogeria e preferume e Melisës. E di që turke, po e një ditë si a ka vide, bala. Veq është një blogere turke. Njështë ti dush me mputh, ju me thonë mputh. Konfirman me mputh, je. Për shumë ploka mund është mu përgjishtë. Tash, unë e du me pyt, ha? Apo, e vazhdo prapë, unë e tash më spindojmë kështo. Blerja e fundit e partnerës tënde, e Melisës në këtë rast. Blerja e fundit, okej. Më tukët një fustanë këna. A ke pas mërë? Po, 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 një fustan. Okej. Së s'mu kujtojt. Pia e preferu me partnerës, në? Uj. Adhe në kështu das një pije tjetër, pos uj. Vesh uj. Uj. Shoma mirë. Ankesa ma e shpesht e Melisës në shtëpe. A, shpe kur jena të dytë, adhe unë e rëj shumë, për shamu shtritës në telefon, në kjo thëtë, hajde be që bënë e se në shkajtu nëjtë, shkajtu nëjtë, që kjo është ankesa vetë me që e komisë. Do më thonë është e vërtit. Po. Okej. Cila ka qenë paga e par e Melisës? Paga e par, tash. Ki punu të mi e... Qatare se e për të njës lidhje, qatare dikun nuk unë paga e por. Apo, ne se kjo zonët ka marrë e kur unë marrë, po qatare ka pagu kështu të manë. Do me thonë për... E sakt. Oshtë e sakt, apo? Sigurt. Po, se diska mu do kësi skeptike. Po, jo, jo, jo. Sa shtu i bjënë, tash, se zonët ka marrë. Në regull për krej përgjigje, do me thonë me po e konfirmaj. Vash zoti, vash zoti edhe përgjigje. Zemra manj. Vondër, vondër, edhe mos duj po se vjerën e paske që shokona e konga. Gjalli mirë, nana ne kitë shtirë. Qashtu di që, qashtu na i dha Melisa, se di, na si na konë. Kështon, shkojmë. Artisti i preferuar i Argentit. Kuku, është anglisht diçka, unë anglisht lidhje s'ka, po s'ja t'i e andre. A din frangjesht, mërë. A din italesht. Ja, vesh tërqesht, vesh tërqesht. Tërqesht, tërqesht një gjeja. Ibrahim Tatlisa. Jo, vesh e di që është... Ok, për marrë me po, ka një vesh për shumë. Po, po. Që e në më... Ani mirë. E pas ka pregatit të shpia, pjajtën. Ej! Shtë shihur, anëse që me dollë sa më mirë se... Spedin këtë asta, nusja është dira vjera, vëm të qka... Dishka po, dishka po që aty dikoj. Dishka të shumë, e, pashdojmë. Vendi i preferuar i Argentit. Hale. E di që ko qef kështu ma qitë, më konë malë, shambull, në Prevolna, Shpeshkujna, Prevolna, Brezovica, këto vene ma shumë i pëlqenë si sa deti. So që si pëlqenë, po ma shumë këto vene tjera.
Ma shumë ka Monika. Jo, më se po theshen, më po që po mbus. Faleminderit, Gjendë. Bravo. Një duar trokitje, ka për mora në antiponi. Fajnderit, fajnderit, fajnderit. Ka pas shifte edhe ma që ti mosh janë putë në bus, kështu që ju edhe ma tri, dhe i shkëtë në mërë. Na i ma posin e mirio, një kina nolë, që tu se ju më kontu. Po shënoj të punë, pasë. Kina nolë, më nëzi, kina nolë. Ja, po edhe njërë të njëjtë në pyqe, në të putë. Ok. Kështu, një figur e famshme që Argentit, që Argenti e ka pas dikur simpati. Dikur? Ja, që to. S'ka kalëzu, a? Së m'ka vetë. As Argenti, as Vjera. Që ta është shkua për një shukjo. S'ka vetë, ja, ja, s'ka fajt se ka vetë. S'ka fajt se ka vetë. Vete që ta të prani tonën. Edhe na jem dëfitar. Po di vetë. Ja, ja, e të ne, de. E diska se t'u jordë, ma. Ajde, Argent, gati me posë amrin dukat. Nëse t'u vëllë figura publike, për t'jo është i përshamu Megan Fox, që e këna pa një filmë. Je, për t'nashmet, hinë pa ma kamrana, ma ka qakuva, birë pa co. Birë shku. T'nashmet, hajtë muna me thonë Aderina Ismoli, ma se është ma fashë. Ja, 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 në ka përmi. E këna pa në televizor në stokë. Për ka meritën një putje, o, dhe ato franqeze më ndje. Mirë, loja ke baras. Po, jo, jo, preda, preda, bre, pse, lej bre dhe dy pytje se Vjera i kënë qaj. Ka qaj Vjera me taj. Kështo, një gjë që partnerit tën i pëlqen mës shumë ti të ti. Të onë? Po të ti, se jo të one. Mu asë që të më këshyrë, bilet. Sytë. Wow. Po, sytë po, është e vërtet. Një putin argent, lutëm, po kuj putin gratë? Ja. Që? Hadë. Mas mirë dhe sa një të punin. Shtu po thoi, ta ishme qërë të balë. Da u demo ku ka thënë dhe putja më mirë në balë. Po. E kom dëgju e dhone këtë. Pytja e fundit. Tum, tum. Tum, tum. Vjera, që ta shëtu të qërë. E pregatë dhe të nuse. Kështu. Veprimi i fundit, i Argentit, që e bënë para se të bije të flej. Në televizor të këqyrë. Ne ishe për qafimin në Sarat. Po, për qafimin po. Kjo flem para me e për qafimin në të vërë. Konfirmo me putje. Ajte po. Falinderit shumë. Që kaqë, besoj që Vjera o dojë. No, që... Po, besoj që e kona e fara. Jo, kese. Ja, ja, ja. Mirë ka shku që shka se edhe i ditën po. A, po duke që në marrë vesh para prakesht. Pa, ka shumë. Po, që e bëtë mame dhe në të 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 në. Mirë, është kua me po të ashtë se qka ka në kush nga ni. Në kush nga ni do t'jeni që të dy tek murin darës atje. Edhe loja do t'bëhet për mes ngritjes së këpuzve. Do t'i keni një këpuz të burrit, një këpuz të gruas, pytje që do t'bëhen, do me thonë përgjigje do t'i keni veç si pas me ngritjen e këpuzve. Ashtu do t'përgjigjeni. Kushe vam, burja, gruja. Bravo, do me thonë, është e qartë, s'ka nevoj më për sëqarim. Mira, po që vëmi ka dolja, e një gati? Shkojmë. Hajde. E, tani po shihet që edhe kandidatët, çifti janë pozicionuar si që duhet, janë ullë në përkarike, këpucët i kanë me veti, Melisa Argent, a jeni gati? Mirë. Argent, nuk të njithëm ty. Gati, gati. E, që ashtë? Lësho zonin, Argent, lutnam. Lëshoja zonin pak. Kush nga ju kërkon falje i pari pas një diskutimi? Ju. Okej. Mirë. Kush nga ju kërkon më shumë vëmendje? Gjithë. Kush nga ju harron datat e rëndësishme? Ta është përdi ku të bjallu më fojnë. Hajtë të në herë. Në herë. Hajtë pjallu vetit, fojnë. Më s'fallë Argent, veç du të me qu këpucën. Okej. Mirë. Mirë, hajtë. Kush merë më shumë iniciativa me dollë bashkë? Okej.
Kush nga ju e ka dhuruar puthjen e parë? Kush nga ju është më romantik? Mirë. E kush nga ju e ka bërë dhuratën e parë? Okej. Mirë, Argjant, Melisa, Eani, si të Eani, se i kemi një dy fjallë me ju. Ai, kena një dy fjallë me ju. Te pyetja, kush është më romantik? Nuk o përpothët, nuk ketë njëtin. Po, ta shëtële e shuën ndryshën një tjetërin, pësha ta nashta. Unë e menaj që kjo, kjo me që unë ajdin. Që në mërë që shperë që të nusën njëre. Falja. Zbë bjallon poj. E po thu që ti me ndove ma romantik Melisën, e Melisa ty. Okej, po ani mirë. E dhurata e parë, cila ka qenë që ja ke bëllë Melisës? A, dhurata e parë, ku një zinëgjirë që ja ku pas blej sefte. Sa e ke pagu, baco se na që po parë kem që e miti? Martë pëllet, u ku anë e sërmi. Pa, koke fik, mërë, koke fik. Pa, s'ke fes. Qa me bo. E, për qka lypë vëmendje, Melisa, te se të dytë e qutë e ngretët këto? Po di bedi qysh Melisa, veç kone, qka do që bëjt më marrë veç me Melisën, adin. Veç me këshyrë qa që mi afton kësa edhe minet e krytë qka që ko qërë. Dhe që minet ofër me jetë. A po të pëngon kjo në si raste? Në të... A të bërë nervoz në jarë, ma më slypë pak ma shumë, se që... Ja, po në jarë mes pa këshyrë në emision, adin, kështu t'jam të këshyrë Ja njës me të marë më pytja, haron që jeni që sa vite bashka. Dhe që edhe një këshilë Argjant, kur të lindë bebe me kismet zotit, a manë më sreshëm të televizorja që përbame të që filma, se nuk banë. Ta shkaku me nej. Se vetë shkën të atarumë, dhe i më shumë situata, dhe të ure nuk. Që po t'kallë të shoku, që ta shë këmja njës më mësua të kangë, mërbu brekë, mërbu brekë, të gjithë. Po, të po janë i pitash. Këta një kur t'ja njës për apetarës, oho, që ka këmë e ekë. Në zi përbërej se me nga me shiuat pjesë, vala. Qëtash, e të kina, edhe dë mu i kanë metë. Edhe pak, edhe pak. A e monin me në diskutimin e parë që e keni pas? Edhe për qka e keni pas? Diskutimin e parë, po më nënë kërina njëftu se... Debate. Po, po, për followersat e Argjendit. Followersat e Argjendit, që? Po, që i ka të mjekë, me një... A ju kapën followers, a? Se ka po shumë qika. Kushë Katrina, kushë Festina, kushë Bëmblerta, kushë Genta, kushë Danjeta. Si ma vetët para. Ta mjën për i noti të dhonë qështu me ishët të nashën. A një si kjoj qika halës, qika dojës, qika tezës, qika... Edhe ko shumë qika të halës. Po shumë, a i dollën shumë. E ma si që u martut, jo kjo sështë, jo vëlla kjo skoka. I shikë e ndorë, se ma të e në qërë kushë E pas ke pik, ma. Jem konirin. Nga një një që më. E për qëfar arsye, ke qenë gjeloze? Po, po. Po, jam shumë gjeloze. Ava, alo, është gjeloze. Po, alo. Ama me 200 mundës me të rathubre. Po, dhe. Po, asi dijet, a? Ama, është dorat. Nusja e meqme, ka thonë në qatë o 200, 2-3 dalin. Mu po më interesant tash me pyte Argjentin sa followers a ja ke hekë Melisës. Ja, Melisa ka pas ma pak atërë, po pjasë e ditë e selot, asha dhe për natin dhe selos njërë. Po soja ke hekë ti, sa djemja ke hekë Melisës. Po e thomë, pësa i qërë se tërë një follow, adin, më spojta që atë në bëjnë Instagram. Qysh i thu, pëse, a nuk e keni pas vordat e një tjetër dhe mi hekë? Mu bja notification, po pritaj vetë, adin, krep obligimin. Normal, po pëse me lot gjisht në atë, bëllë të lot për vetë, e në fri vetë, mirë i gji. Falim deret, shumë unë nuk kam pyjtje monë nëse kiti gendë. Ja, nuk kam bol të regun, s'ki qka, dyshin followersa ja ka hek njerë. Ko e pas ka fi, gati mi jam shel krejt. Para me ndoa, është di qka e pas ka boj gjollë më dhe Instagram. A ki Instagram alo? Shumë e kam, po e kam, qështu për e sen. Qika të hollës doa që të? Momi në tezën. Melisa, Argjant, shumë falim deret për energjin e për gjithë qka tjetër që nga keni duru. Po shpresoj që keni me pas një rukëtim gogjat bukur, gjatë, edhe bebin me shumë shëndet edhe fatë. Falim dirit. Të dashur miq, kështu si që jemi me gjithë këtë pozitivitet, po e përmbyllim edhe këtë edicion të emisionit Pak Pa Thën Natën e Mirë. Nesër, në të njëjtën kohë,
Do të shihemi së bashku me mua Besfortin sigurisht. Deri atëherë. Natën e mirë. Faleminderit.